kjo nuk i kontribuan, si shtash, marrëdhënieve shqiptare me Maqedonasin. Përkundërazi, do t'ja shpërsoj këta, dhe politika, aktorët politik, si shpëshirët, nuk janë në gjenje që të marri situatën në kontrol. Aktorët që erë, gjithë përshirës, në Maqedoni, duke se po ka ndikim më të fuqishëm në politikën aktuale të partive Maqedonase. Unë mendoj që bashkësia ndërkombëtare duhet ta rifokusoj të gjitha burimet në Maqedoni për zgjidhjen e kontestit shqiptar maqedonas. Pasi siç duket po bashkësia ndërkombëtare po largohet nga këtë kontekst në kalimin e çështjeve siç thuhet të zhvillimit të demokracisë në Maqedoni. Mirpo, ajo që duhet të theksuar është që bashkësia ndërkombëtare ka shumë gabime në Maqedoni, pra se si ka menaxhuar këto raporte, duke filluar që nga marrëveshja e orit e vitit 2001 e deri sot. Kjo është gjithë edhe si pasojë e neglizhentës së bashkisë ndërkombëtare për mos zgjidhjen e kontestit shqiptar-maqedonas dhe të drejtave të shqiptarëve.